Thirre ezanin mos të marrim kohë ma shumë se njerëzit pastaj na hatërohen, thujnë ose si ai pak për me e bo ni balans me leje, hytben ma shkurt e maj. Nasradini shkon një xhuma qështu, si unë që pi edhe unë zër, bam e bum e bam e bum, edhe dikur tha, që unë ata xhemati, ja marrin apongat, për mos me lo me fol gat, mos me, mos me lo me fol gat. Edhe kur del jashtë, i sheh se si ka aponga, dikur thot, o burra, ju thot xhemati kthehen, pasha zotin, ja bimni apongat, ja ko me bo çka ka bo mixha. Ata thuj ku me di çka ka bo mixha i tij edhe hygjim, ja bin apongat, tha i lidhi apongat, hypi atit, bismillah njoni tha, kallzona bre hoxhë, tha veç çka ka bo mixha. Vallai tha mixhës qështu e kam bo, tha orë doth te shpia. Tha orë doth te shpia. Thirre ezanin. Jo mixha jam, ja.